Mbrëmjen e së mërkurës antagonisti pati shfaqjen premier në Kinema Millennium, filmi dokumentar i regjizorit Rylan Seko, ndërtuar mbi skenarin e Armand Shkullakut. Nuk ishte thjesht një omazh në 10 vjetorin e vdekjes së Gramos Pashkos, por një moment reflektimi për të kuptuar rrjedhën e historisë së Shqipërisë postkomuniste, siç do t'i drejtojë regjizorit të ftuarve, të afërmëve, miqve, politikanëve të majtë të djathtë dhe përfaqësuesve të medias. Si intelektual dhe njëkohësisht si personazh politik që e flak e vërtit në fund fundit të destini për ngjarjeve historike, dhe po ai destin pastaj e flak për te, i ndihmuar ky destin pastaj edhe nga njerëz apo ngjarje të tjera që rrethojnë. Mbi rrëfimet e bashurtes, Mimozës, Gencërulit, Preç Zogajt, Spartak Ngjelës dhe shoku të fëmijërisë Bashkim Sheut, ishte ndërtuar portreti intelektualit dhe politikanit Gramos Pashko. Një rrugëtim në jetën personale, njoha dhe më pas me artisa me Mimozën, motrën e Gencërulit, mbrojtjen që i bëri Ismail Kadares pas largimit të tij nga Shqipëria, përfshirja në lëvizjen studentore të fillim viteve 90, hyrja në politik, përplasjet me Sali Berishën dhe aksidenti fatal, ku mbi jetën ai dhe i biri Rubensi. Jo thjesht një portret të një individi, pra të një personaliteti të madh, por ai është e pashmangshme nga historia 20 vjeçare e tranzicionit shqiptar. Pra si thua, që dhe Gramos Pashkos është sigurisht dhe jeta e tranzicionit shqiptar, dhe si thua, dhe ndërprerja e karrierës politike të Gramozit dhe jetës tij fizike, është si thua, unë e shikoj edhe si një lloj mallkimi, po themi, thonjza dhe të tranzicionit shqiptar që nuk mbaron asnjëherë.